Fata, mirëmëngjesi, mirë se na erdhe në studio. Mirëmëngjesi, mirë se u gjeta. Si shpundihesh, a je person i mëngjeseve kështu? Ta them drejtën, nuk jam edhe shumë person i mëngjesit, më shumë jam i mbrëmjeve gjata edhe pastaj qojmë vonë, po ta kisha ditë se do të vinë kësi ambienti kash bukur, me njës kash bukur, nuk do të kisha qenë ndoshta kaq i dyshim. Faleminderit. Faleminderit. Po, jam shumë rahat. Aton ti ke ardhë sot nga Shkupja, apo edhe një vit për para? Jo, kam ardhë, do më thënë, direkt nga Shkupi sot, me familjen, konkretisht babi dhe motra më kanë shoqëru. Dhe ka qenë një rrugë, do më thënë, është dashur përgatitje pak më herët, mirë po, ja vlejti, si thash edhe më herët. Patjetër. E kemi shijuar edhe kështu një udhtim familjar, le të themi. Po, po, definitivisht. Aton, përmenda pak më parë që ti normalisht merresh tashmë me muzikë, ke bërë covera të ndryshëm, dhe mund ta themi që bërë edhe një yll TikToku së fundi. Atëherë. Shkon puna nga TikToku? Faleminderit që më çujtë yll, mendoj është tepërt ose ende nuk jam përshtat në këtë botë, them. Se ishte gjë e re TikToku, normal në kohën e pandemisë, mund të më aty arrita të eksperimentoj edhe me TikTokun. Atëherë, që po pyet për TikTokun, mendoj që është shumë mirë, po ecën mirë dëgjuesit edhe shikuesit tek e fundit, po arrin, do më thanë, të kyqin me mu, se e kam mendu, do më thanë, duete që po i bëj. Po pikërisht kjo ka qenë e veçantë që ke vendosur mi bo si lloj duetësh ato këngë. Po. Edhe nga ato duete në fakt tu kanë bashkangjitur edhe shumë persona të tjerë. Pikërisht, po jemi promovu, njëri me tjetrin jemi promovu. Kemi arrit, domethënë talentet tona të shkrim bashkë. Dikush domethënë kanë qenë të aftë edhe në këndim, po dikush ka qenë i aftë edhe në harmonizim, që nuk kupton domethënë shoqërim i vokaleve dyta. Edhe kjo gjë mendoj që ka arrit me nxjerrën pa edhe shumë cilësi të këngëtarëve të tjerë tek e fundit që duan të merren me muzikë. Unë me qenë se jemi të TikToku se veç e këm hopë logarin e Fatonit. Ndoshta me afru pa kamerën është Faton Qerimi edhe ka tashmë 12,000 followers në TikTok. Edhe po ashtu i ka edhe disa prej videove ku ka shumë shikime. Êshtë për shemu kjo e cila ka 480,000 shikime, apo jo? Êshtë një du... Unë jam i kuqi, ti e i kaltre. Po kishte ajo fraza. Se di, ajo... A ta shofim një duet që e kanë bo me ty? Hajde. Nuk ka më zo. A, që se e nola telefonin, krejt. Është kjo një prej videove të shumëta, nga ato të shumëta në fakt që i ka si duete të bëra në TikTok. Po, edhe i kom ndjekë të gjitha një nga një dhe shuzë e rasin të falin dhe rohe. Dhe ja, ku mundë një me po dhe gjitha duete që jam bo me këtë kong. Është kjo videoja më e shikuar? Më duke që posë është e para si duet, edhe mungon të duet në gjunë Shqipe, edhe më duke që ka më shumë të vëmendje kjo kong. Kjo TikTok të vemë, se TikTok. A më nëshkruash mesajë në TikTok? A të shkruaj njërësit apo veç komente? Po, më nëshkruash. Mundet edhe mesajë, po. Se aty të mesajë dhe adal, ka nëshkruajtur shumë njërës, sidomos pas të punës të duetit? Po, kanë shkruaj definitivi shumë, ka pas numri më i madhë. Them gjithë kanë qenë mesajë pozitive, kanë qenë, do më thonë, me qasje, qoqërije, me mesajët mira, me fjallë, bukra. Edhe shvizoj rastin ti përshëndes edhe ata, ti falenderoj edhe ata, po mësë shumë ti edhe kreator tjetë të cilën kam përkratë, të cilën kam pas një numër shumë më të matë të ndjekës dhe krasi me atë që unë kam. Edhe në atë mënyrë kam arritë që edhe unë e ty në atë rjedhën e TikTokut edhe ndoshta edhe quhem si kreatori TikTokut, se edhe pse nuk jam zyrtarisht është rënd të arrijet. Fata, ne e përmendëm që ti në fakt studion arkitekturë, e ke muzikën si hobi apo është edhe si profesion të ardhëm, pse jo, edhe nga arkitektura, edhe nga muzika nga pak? Po, unë atëherë ndjek studime në vitin e dytë janë në Universitetin Shënqiri dhe Metodi në Shkup për arkitekturë dhe studimet përshkojnë mjaftë mirë edhe arkitekturën gjithmonë e kam lënë si të dytën, mirë po duke qenë se muzikën e vija në dyshime, pikrisht TikToku ishte ajo që desha
çfarë po mendon publiku për zërin tim. Ishte një test, shof, a jam i aftë, do të thon zërin tim ta nxjerr atje. Edhe ndoshta çfarë mendon publiku. Për momentin mendoj që po, tek e fundit ka marrë këto në mesin e ju, im keni ftu. Mm-hmm. Mendoj që paska pas ja paska vlej, domethënë ai rrezikën. Patjetër. Ka bërë jehon normalisht videot e tua, muzika etj etj. Ai çfarë do të pyesja un këtu në dalësh asërisht te TikToku, duke qenë se jashtë, sidomos në Amerikë, janë shumë njerëz që janë kështu video creator, video kreator që kanë bërë edhe shumë para, le të themi, janë afirmuar shumë, janë bërë edhe yje. Tu tek ne, a mund të quhet si e shikon ti se jem brenda? Për çfarë po flas për këngëtarët, për rrethin tënd? Mm. A mund të dalësh një yll nga TikToku? Ose është në... është fitim prurës. Po, fitim prurës edhe për ty, për karrierën tënde. Fillimisht, i vetmi fitim që kemi ne kreatorët e shqiptarisë, duke qenë se krahasim me ato që i përmendet ti në nivel global janë 8 më dha, do më thonë me ndjekje shumë më dha se tonat, ne nuk mund të kemi fitim drejt për drejt prej TikTokut. I vetmi përfitim që kemi ne, sidomos muzikantët të ata që duan të merren me muzikë, është audienca. Edhe i vetë, do më thonë, ndoshta edhe një prej përfitimeve kryesore është edhe audienca, do më thonë të marrës dëgjus që do të të ndjekin, pavarësisht që ka ndjek, që pa nëzirë ti, që oftë cover, që oftë këngë e ytja. Mirë po, i përket përfitimeve materiale, mendoj që nuk duhet as pak të, do më thonë, të kemi edhe shpresa në atë, sepse nuk janë, do më thonë, dobishme në atë aspekt. Mirë po edhe është një rjetet sociale si fillim, do më thonë, kur fillon një person të mirët, mendoj që zdo t'i ketë media të përfitimet materiale, ta shioj muzikën, ta shioj aspektin kreativ të të nxjerrit diçka artistike apo çfarë do të qoftë. Ja. Edhe pikërisht në fakt është audienca ajo që duhet si fillim, sepse mbështetja është shumë e rëndësishme, sidomos nëse jeni një pikë të caktuar ashtu siç e ke pas edhe ti që ja ke bën një test vetës, po që ke pas si rezultat një mbështetje shumë të madhe për njerëzve. Definitivisht. Po, domethënë jam bëj pjesë në grupin e atyre me fat që kanë marrë vetëm përgjigje pozitive apo feedback pozitiv. Edhe për këtë gjë jam tet falendërues. A ke menduar një herë me realizuar një duet të vërtet kështu me gjithë ata, me ndonjë nga ata personat që kanë bërë duet me këngën tënde? Të them drejtën, jo, do të qenë ka ide shumë e bukur, nuk e pas na mendu, po sigurisht për shkak të angazhimeve me fakultetin, s'm ka shku mendja të ndaj kohë atë shumë, ja kushtoj muzikës, por besoj në të ardhmen do t'jap rëndësi pak më tepër. Pa tjetër, për ne të japi mundësinë për shumë që të bësh një duet me dy artistë shumë të mdhenjë, që jemi një dy këtu. Do të kisha knatësinë. A e ke telefonin me vete? Jo. Jo, ku e ke telefonin, Faton, e ke lënë atje? Largë kam, po. Ah, largë. Se, po ja, do bëm një TikTok në fakt këtë duetin që e bën ti, do e bëm me ty këtu në studio, mund të bëm shkëm pranverë atje dhe... E bëm TikTok, me që ti ke TikTok e bëm kështu bashkë. Okej, okay, unë e mëj me bu nëse bën edhe për telefoni tem, po si ja kam idin që shduhet me bu duet. Pa maj? Shikon, në qëse në shau, prinderit janë këtu, në ambientet e televizionit? Po. A i ke ati telefonin të ata? Po, e kam, po mundet edhe për këtu. Qëse okay, mund edhe për telefonin tem? Në qëse së mundet ashtë në asilë një si urgjend, do më thënë. A, duet, okej. Këtë kënga? Paton, unë e po të siguroj fillimisht që kimë shoku që farë zonë është bukur kemi na. Jo, kësa radhe dhe në ndimosh dhe ti, por ne... Fakt. Më rëndësi të kemi ty kështu për zonën e bukur, na e bojmë atë zërin dytësor. Hajde. Jemi gati. Ta mboj unë? Po, mund është mboj diresht. Me që ti e i zoti punës. Okej, do të lëqëmi. Veç rëtja zonën, krejt. Mikrofonin. Dë ndish një zonën e zëtrin? Hajde. Se di ajo, se di ajo, jo në të vërteta, ishte gënjeshtër. Ajo mi mori gjitha mu. Biri bam, biri bum.
Gjithçka du. Bambiri, bambiri, bu. Më mori. Gjithçka du. Gjithçka du. Gjithçka du. Qas, tekstin as e dim, bre, për shë. O, zot, dhe më dhenë, ja, kush është këngëtari i vërtet, bambiri, ikim kokulur, dhe pësësh këtë video në kështë? Po, në TikTok? Po, që ta bëm një kështu, ta bëm një më të pirë. Ti nuk ta dëgjova zonin, në fakt. Po, jo, po, a këndove? Ma lëtë të mu peshën, a këndove në bokët. Su ne ka parit një, po uleni. Jo, po, së të lëm të ikish pa kënduar. Ti si than, e, problem më nxesi, po, këj zërin bil-bil me më nxes. Fajnderit, sinqerisht, se edhe kam pas pak... Si që thasht test e kam pas problem të pranoj faktin që zanin të mund të ndigjojnë edhe tjerët. Besoj këtë e kam problem gjithë, kësa i përket kërë ndigjojnë zanin edhe ndonjë që zemë. Edhe ne që jemi moderator, po gjithmonë zanin ton e urejmë një farë mënyre. Gjithashtu, du më thonë, definitivisht. Okej, tani, diluan instrumentet ti? Po. Në thuaj kitarën, të lutëm, se kemi një kitarë këtu. Po, po si që po, të dueti isha me gitarë në dorë, do më të gitarë. Po, gitarë. Mendja i thonë, se e më ngritë me më gjithë. Po, edhe piano, pa dyshim që po, se pianoja është një për instrumenteve basa i përket edhe krimit muzikave, kështu më rrallë. Piano dhe gitarë, pa ti luan kështu. A mund bëjmë një improvizim me këtë gitarën tonë që e kemi këtu? Duhet të akordohet, ose kështu? Duhet të akordohet. Pa, hajt ta marim njëra, mund ta marim gitarën? Apo e merë ardi? Po, po shkëta marru në fakt. Po prisja një konfirmim në qovë se... Ta provojmë së pako. Nuk humbi mas gjë. Tën të rërën, urdhëro, shife një rasht, mira është akurduar apo jo. Super është, ha? Shumë qenë ka e më. S'kemi kitarë, do si do në këtu. Faton, mirë është teknikisht, apo jo? Më duket që po, me sa... Edhe posë që mirë hajtë se ka më keqë do më thënë, ja, zërgjë. Diçka të shkurëtër? Skena është për ty, nisja të këndosh shkurë të duash, qëfar të duash? Erdha, me ndove se gënjeja, unë freja, dhe pse ti nuk më prisje. Vleja, por ti më hoje se unë vleja. Ta dije, ti sot këtu do ishe, dhe pak nga pak, ky shpir po vdes. E dehon në mendime ty të pres, dhe pak nga pak. Po trete mun, më doje ti, dhe pak më shumë. Apa, apa, apa. Faleminderit, edhe pse ishte e papritur kjo. Po shpresoj të mos ju kisha dëshpëru. Jo, pa merak, ishte shumë e mirë në fakt edhe... edhe me kitarën që morëm këtu nga kryu shumë punga. Po qenë ka shumë e mirë krasi ma që e kam unë shpi se... Nuk është ase imi ajo me cilën e kam bot TikTok-un, është e huazume prej një shoqe që studian muzikë. Edhe ishte shumë ma e mirë kjo të kemë parasysh. Okej. Të bëj upgrade. Me thënë të drejtën da kishim dhënë, po nuk dija mund t'a javi. Nuk është ase jo na thëmë drejtën, mi që kemi oazu. Faton, ku sinon ti në të ardhmen arkitektur apo muzik? Sinon skenat më dha, apo studiot më dha arkitekturë? Atëherë, duke pas parasysh që studimet po e cintejt mirë, rezultatet po janë shumë të mirë, punimet tona po vlerësohen si që duhet edhe mënyrën matë mirë të mundshme, po më lanë dyshime, do më thënë qëfar të bëjë mirë, po ëndrat si gjithë kujtë edhe të mijat janë të më dha, nuk kam do një ëndër konkretis cilën skejnë e ëndroj, mirë po thjesht duhet të mere me muzikë, ku do qofta, jo do të vazhdoj të mere, sa do qoftë, për masat me të cilat do të merem, do të jem i sinqert në gjdo aspekt, do të mundohen. Tek e fundi është diçka që të bën mundi mirë, pavarësisht se a kime vazhdu si profesion, apo kime pas tjesht si hobi? Pikërisht, edhe atë ndoshta e kam si qëllim, po edhe si thirjen dhe i tjerve që meren me muzikë,
mos lejojmë interesa tjera apo etje tjera na bëjnë larg esencës kryesore që është muzika, që është vetë knaqja dhe knaqësia që na jep. Këndon për mbrëmje live, ke kënduar ose planifikon që të këndosh? Më kanë ftuar, por nuk kanë pranuar se nuk e di, nuk e kam pa vetën të gatshëm, mjaftueshëm që dal para një audiencë caktuar të performoj, duke qenë se unë më tepër do të dëshiroja këngët e mia ti këndoj, nuk është që më tepër anoj ka covers, për atë arsye ndoshta ka qenë si e dyshimt kjo pjesë. Tani ti the këngët e tua pak më parë the që ke edhe këngën tënde apo jo, ke nxjerr këngë të tua ose atëherë këngët mia i ke kështu si improvizime, le të themi si covera? Po atëherë nuk janë vetëm improvizime, janë më tepër se improvizime, janë të menduame, të kompozuame, po nuk janë të prodhuame, nuk kanë hyrë në studio ndonjë producent. Ai nuk i ke nxjerr akoma? Jo, nuk janë publikuar në mënyrë profesionale, por atë edhe nuk e llogarit vetën ende si këngëtar. A ka shumë këngë të cilat janë në procedurë sipër? Po, ka, se ka shumë kohë që... Apo planifikon të bësh bashkë dhe të publikosh një herazi, apo je duke e prit kohë në duar? E ka më ndrut, të më thonë, del si një album do një herë, mirë po nuk ka asgjë konkrete që mund t'ju premtoj diçka. Do t'isha e knaqën s'poko dhe një del në mënyrë profesionale, se ajo më mendoj që më mungon, do më thonë, jam ende në atë procesin t'a gjej veten, se si shkojnë këtë punë të incizimit, këngës, publikimit, edhe me atë sa ka mund të njoftohem këtë aspekt, nuk ishte punë e thjeshtë, ishte punë njoftë e ndërlikume. E kuptem. Vaton, ne urojmë shumë që ti të arrish këtë që ke nisur, dhe me thënë, e më pëlqen që e ke marrë shumë më qetë, e kontrolon veten, e shikon se ku je dhe pasaj bën, do t'jesh në fazat sigurta. Urojmë shumë që ato këngë të dalin, sa më shpejt të mundur, dhe herë tjetër ne të kemi këtu me albumin tënd, por suksese edhe në shkollë pashë në arkitekturë. Leoni, ju falenderoj edhe njëherë për rastin që më keni dhënë, që sadopak duke qenë se edhe një pjesë e rinis, ne si rini kërkojmë, do më thënë, fjallën, themi diçka, po edhe atëherë kur na jipën, do njëherë hezitojmë, po pa dyshim që t'jemi falenderuar të këtyre rasteve, që edhe një fjallë qoftë në publikën të ndalë. Faleminderit shumë Vatan, ishte kënaqësi edhe për neve me pas, patjetër. Tani, para se ta mbyllim, se falënderimet i bëm gjitha, do shkojmë me një kuriozitet në tani. Pyetja e fundit fare, dhe më thënë. Ose jo, në fakt nuk shkojmë me kuriozitetin, po do shkojmë me fitnessin, se si jemi fitnessin ti, mirë? Po, më duket se mirë. Mirë, okej. U pa njërë mirë puna. Le të shkojmë pak të ndjekim gjithë bashkë. Edhe po shkojmë me rutinën, apo edhe me të shkojmë që ka na sjellë kësa herë dhe cilat janë këshillat e rutinës në këtë rubrikë. Jemi gati.